Kur vjen në pranë moj Valbon, askush si ty nuk bëhet ndryshe. Askush, sa herë përpiqen do kush të vijë pranë meje ku jemi këtu tek ekrani. Po. Prap nuk arrin dot atë që duhet. E largon. E largon. Do vetëm mua atë. Jo, sepse gjithmonë kur, për shembull, kur përmendim ose themi ose citojmë, theksojmë, askush si ty është gjithmonë një nivel më i lartë. Absolutisht. Pra nga këtu kalon direkt festival. Op, me një kështu, me një hap. Pa diskutim që po. Po pse në festival? Sepse do jemi me Stivin. Mirëmëngjes, mirë se ke ardhur. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Mirëmëngjes. Paksa gri, po që këtu qenë ka... Këtu është mirë, drita, është mirë. Për qenë kemi edhe këtë pema, këtu nuk e di çfarë mendimin e për këtë. Jo, pema është mirë, dekoruar, nuk e di kush e ka dekoruar. Nga ca miq tan që bëjnë kështu dekorë. Unë që në orë të parë të mëngjesit, në orën 2 të mëngjesit, ja marr me pemën para një jave dhe arrita ta realizoja. Kjo tregon që e ke akoma shpirtin e festës edhe. Patjetër. Pret durata këtu. Kjo e ka gjithmonë shpirtin e festës. Prandaj kam bërë pemën që të pres durata. Sidomos vetëm në marrjen e duratave. Tani, ka që herë në mëngjes, zgjohesh gjithmonë, e mundet të vije dot në emision, apo na ke mallkuar pak rrugë? Jo, jo, jo. Unë fare. Më thënë, në raste speciale, si kjo okay. Sot, unë zgjohem. Më thënë, pak më vështirësi, po zgjohem. Zakonisht, cili është ai orar kur zgjoheni në mëngjes? A, ma, na jep me detaje këtë, se duhet ta dim. Si orë, për shembull, 6 e pak, 7 e pak, 8 e pak, si... 7 e pak. 7 e i fije. 7 e pak. 7 e 2 e 2 fije. Quhet. Tani, askush si ty është titulli i këngës që të bën pjesëmarrës në festivalin Radio Televizion Shqiptar në këtë fund muaj. Po. Tani, pse kjo këngë? Kush e ka krijuar edhe si e pret? Dhe tre pyetje në një. Atëre, kënga është krijuar nga Alex Gjompalja, ai është miku im, është producenti i këngës. Pra ju bashkëpunoni gjithmonë bashkë. Bashkëpunojmë gjithmonë bashkë, un kam bërë tekstin. Kjo ishte një nga ato këngë, ne i themi demo, domethënë që e kishim dëgjuar okay. Her pas here dhe na jepte atë ndjesinë e festivalit, sepse kishte një lloj madhështie paktën për ne. Dhe duke punuar her pas here, arritëm të çonim në një lloj niveli që ishte shumë i bukur edhe vendosëm që ta dërgonim festival. Dhe pjesa tjetër pastaj është, si i thonë, është histori që neve u pranuam edhe jemi deri në këto fazët e ditëve të sotme që jemi në provë. Unë pas intervistës duhet bëjmë gati për provë. Mirë, kjo është orën 10 keni prova. Kjo është nisje shumë e mirë që ti të hapësh zërin këtu në studion tonë. Po, e para lajmëruam Steven se thoshte aman mos ta bë të këndoj. Po si mendon? Unë kuptoj se e çon dërmend që të vinë në studion tonë të mos këndoj. Po, këtu në studio këtu te ne do bësh ngrohjen e zërit. Edhe nuk ka problem nëse stonon, nëse nuk do të zëri mirë se usifikohet sepse është shumë herët. Shumë herët në mëngjes. Tani un kam një pyetje që është shumë thelbësore. Çfarë e lidh muzikën me financën? Mos thuaj vetëm paratë, se gjitha, në të gjitha rrugët e çojnë te paratë. Muzika me financën, nëse nuk e lidhin paratë, nuk e lidh asgjë tjetër. Asgjë tjetër, kështu që janë komplet dy botë ndryshme, që un kam pasur ndoshta fati im ishte ky që un jam marr me të dyja. Por momentalisht jam më i fokusuar te muzika, financa është pak jam më i tërhequr. Do më thënë, mbaj vetëm financat e mia, jo të njerëz e tjerë, në këshu shë. Po që se ke raportit me financat, Steve? Me financat e mia mirë e ka. Je i ke mirë, do më thënë arin ti menagjosh. Pa, pa. Pra je gati të bësh duratën në Valbonës për fund vitë. Pa, pra me... gjitha pyetjet e ka një... E ka një... Gjitha dardët e ka një bishmëra. Se ti me ndove se u futën në këtë trugun e komplimentave të pemës të duratave këshu, pa si do i gjëje. Ani, përveç saj edhe ti i bje që do marrë dorat, që që do ngodis një dyje. Pa, hajde po e pranojmë dhe shë. Me që se po këm ngullë stu. Pra ndaj po fletë ka shumë ti do bona durat, do bona durat, më se do ti durat, besoj. Duam të dy, duam të dy. Për qa? Durata për gjithë. Durata për gjithë. Tani, okay. Po, durata më e bukur e këtij fund viti, besoj për Stivin është pjesëmarrja në festivalin e fund vitit, ju merrni pjesë për herë të parë. Po. Na tregoni pak, si ndiheni Stiv? Që kur mora lajmin, u ndjeva shumë mirë i privilegjuar për faktin që do këndon në një skenë ku kanë kënduar gjithë ata artistë ndër shqiptar që unë po themi jam rritur me muzikën e tyre. Çdo gjë ka qenë një proces shumë i bukur, duke nisur që nga këto rakordimet që kemi pasur me stafin dhe deri tek provat që po bëjmë tani, duke u njohur me bendin, me orkestrën, si dhe me strukturën dhe se si do funksionojë. Domethënë çdo gjë ka qenë profesionale dhe e këndshme deri tani, mund të them për veten time. Të trëm fakti që është e drejtë për drejtë, pra është ose si thon ndryshe live si aktivitet. Atëre kjo, domethënë, është gjithmonë ai elementi i emocionit që ti jep live patjetër. Unë edhe jam mësuar më përpara në disa evente të tjera, po normalisht emocioni do jetë
do jetë këtu. Ndjej. Do ta ndjej. Po, mirë, se është një shprehje tjetër, nëse nuk e ke këtu, si thua ti, do thotë që nuk shkon mirë. Kështu që për sa kohë e ke, je on top. Me tekstin? Atëherë. Me tekstin jam marrë unë. Teksti i këngës, nuk e di, domethënë nuk është se dua ta zbuloj, po që do them do analizoj vetëm atë, domethënë titullin. Askush si ty, siç e kam thënë edhe më përpara, i dedikohet një personi që është askush si ai person, një baladë dashurie, një baladë mendoj unë me nota pozitive që i flet dashurisë fort dhe pjesa tjetër pastaj me datë 19 dhjetor, na ndiqni jam i pari, kështu që. Jeni i pari. Ju do hapni festivalin? Unë do hap festivalin. Ne premtojmë që do jemi aty në sa duket duart trokitur. Po, se ne ndjekim shumë si kam nevojë për duart trokitë të gjitha, kështu që. Patjetër, Steve, do jemi në pallatin e kongreseve duke bërë tifo për ty, edhe fakti që do jesh i pari, kështu që do jemi të ngrohur mirë për të pritur mirë. Shpresoj. Tani ti e di që ne këtu bëjmë kërkesa të çuditshme. Jo, dhe aq fare duhet të jem profesionist. Sepse në profesionin e Stivit, në pasionin e tij do të shkojmë. Në Stivit, ja di pse. Nuk e di, ai kishte mendje më herë para se të fushën transmetim të drejtë për drejt. Stivi tha, çfarë të duash, vetëm mos më kërko të këndoj live. Nuk po të kërkoj të këndosh live. Vetëm të bësh dy refrene. Kish na recito. Po, thjesht recito tekstin. Okej. Na zgjedh një këngë çfarë të duash ti. Zgjedh do zgjedh një këngë time, domethënë që e kam kështu si qef, domethënë është si këngë. E ke çik si për zemër. E kam si për zemër. Kënga quhet Nëse Vi, do këndoj refrenin. Okej. E nëse vi, e vi me t'mare, nëse vi, unë në altara kishe ardhë. E nëse vi, e vi me t'mare, në dasmën tonë, plot me valtar, osa pishkon fustani bardhë. Stivin e ke gati për dasmën tënde në Valbona, mjafton ta përcaktosh datën dhe do të këndoj me këtë këngë të dedikuar. Okej, u tha u bë. Por nuk e dim se kur do martohemi, megjithatë. Nuk më rëzite, Stivi, pret Stivi. Edhe unë pres. Okej. Stiv, a ke frikë? Pyetje, kështu kjo, shumë e sinqertë, nuk ma kishim bërë njëherë dhe a ke frikë. Po frika, pa tjetër që kam, domethënë edhe kush, mendoj që, kush thotë që nuk kam frikë, mendoj që gënjem pak. Është gjithmonë ajo frika që të bën t'jesh vigjilent, që të bën t'japësh më të mirë normalisht, edhe që të bën që ta përcjellësh emocionin siç duhet. Kjo, për këtë frikë flasun, domethënë që këtë lloj frike kam. Jo frikën që o bo, pse dolja, pse erdha, pse këtë, jo. Kushdo që vjen në emision, paka nga artistë të rinë dhe këngëtarë të rinë pjesëmarrës në festival, ne padyshim me pyetje të ndryshme, sepse në fund ditës edhe të kuptojmë pak më tej si nga jeta personale, në raport me atë çka ata janë përfshirë në muzikë, por në krau tjetër, dhe në raport me punën e tyre të përditshme, sikur se është muzika për shkakun. Për ju, është pak problematike apo qojmë kështu kur shihnin në krau tuaj përballë element ose artist të rinë në njërin krau, në krau tjetër dhe artist të vjetër me eksperiencë. Kryesisht këtë vit janë artistë të rinë. Për postë të rinjve, marë konsiderat edhe emrat e njohur që janë pjesë marës, që ofshin ata pak apo shumë, ju trëmbi si pra në thonjza, pra e thënë ndryshe, e pretendoni fitore? Unë mendoj që çdo njeri që ka pak shpirt gare e pretendon fitoren edhe kur i duket super e pamundur, sepse festivali ka treguar që është plot surpriza. Do me thënë, në qofse mendoj që një këngë mund tishtë e thjesht ka dalë edhe më e bukur e festivalit. Pa. Në për festivali zakonisht ndodhë kjo, sepse është gjithmonë opinioni publikut, ai që jep atë verdiktin final. Fakti që ka dhe artist që kanë eksperiencë më përpara, kjo gjë nuk më trëmb. Unë nuk mendoj që po dalësh një herë festival, nuk duhet dalësh më. Patjetër. Më pëlqen fakti që ka shumë artista të rinj dhe kam pas fatin që nëpër prova të dëgjoj disa nga artistat e rinj dhe mund të them që ka realisht këngë shumë bukura këtë vit. Ka këngë bukura. Realisht këngë shumë bukura. Pra, mund të them që mund ta ndjej konkurrencën midis neve që jemi artista të rinj. Kështu që. Është edhe normale, kam përshtypjen, sepse të gjithë e pretendojnë, sigur se do ju thatë, pra nga krau tjetër edhe të gjithë punojnë fort për atë. Me gjithë se në njëherë, surprizat janë të mirë pritur. Po, mbeten surpriza. Edhe? Steve, për veshjen, për mund të zbulojmë dhe një detaj të performansës tuaj në festival?
un jam duke punuar si të gjithë me një atelier, po përgatisim veshën, po akoma se kam par veshën, edhe un jam po aq kurios sa ju ta di çka po ndodh. Performance, un jam sugjeruar që t'jem solo në performancën time, mund të ketë disa lëvizje, domethënë që të shprehë emocionin e këngës, e gjitha kjo ndodh që domethënë të marri kënga vëmendjen e dur, mos ketë pra lëvizje tepërta ose ku diun kërcimtare kështu. Ndërkohë që ne dorojmë shumë sukses, doja dia gjithashtu në raport me bashkëpunimet e tjera. Kanë qenë disa emra që ke bashkëpunuar, ndër to mund të përmendim Angela Beristerin, Mike apo dhe Jensilën. Tani do të përqendrohesh në gjësë, është nuk e di nëse ke pirë kafe, më do të thuash diçka që nuk të pëlqente Angela Beristerin. E kështu të dashur miq, tani fillon bëhen skupet e lajmeve. Dhe jo vetëm tek Angela, edhe tek. Do të merrem me radhë patjetër, po nisi me Angela. Mirë, po them, shive, do them një gjë që është edhe mirë dhe e keq. Angela është shumë perfeksioniste, domethënë nuk naqet me të parën, do shtat më herë ta dëgjoj diçka që ti pëlqej. Pra marr si titull i lajmit Steve, Angela nuk naqet me të parën, shtat më herë tre pika. Ti e di që kështu bën ti dhe lajme. Por jo, ju jeni të mirë. Ne jemi të mirë, po nuk e di sa të mirë do jemi deri në fund. Gjensila? Be artist e tjere? Gjensila... Mirë të zaj. Do më thënë, një gjë që nuk pëlqen... Te Gjensila nuk është se ka në gjë që nuk pëlqen, do më thënë. Nuk është se më kujtohet diçka, ishte proces shumë i thjesht ai që punuam. Gjensila knaqet me provën e parë. E rregulloj, e kapi lojën, okej. Po për Majku, kur knaqet Majku? Majku ka punuar në Kosovë, nuk është se ka punuar tek studio. A, keni punuar më së tepër? Keni punuar nga largë. Sa lekë e marrë për këtë bashkëpunime? A të kanë pagu njerëse? Ta shi, dhe më thënë, jam financier, pra nërmaj që pagu. Kanë paguar? Po, po, tjerë. Shiko, të tregova pak në fillim të programit që ne jemi në transmetim të drejtë për drejtë deri në orë 9. Pra kemi plot 1 orë e 15 minuta dhe të presim në thorë sa lek e marrë. Na, pa ta shi, si është ajo shpreha rroga dhe pesha, më duhet në tregu. Dhe pesha, po, e exakt, diçka atjet. Tani, kendo një pretendim për, pretendim, sigurisht i ende në vimësi të karrierës, po ndaj emër që e ke me do e mos të preferuar për të bashkëpunuar, pra që e ke që e spikat në është, a thua, okej, me këta artist, dhe ishte këndë. Unë jam kjo natyra që unë kam qef bashkëpunuj me gjithë artista, do më thënë. Kështu që, në që ose mund përmënd emra, do ishin disa, ose gjithë. Kështu që, si që thëmë, bashkëpunim e Gjensilën do më pëlqente, e kam thënë dhe disa e tjera. Bashkëpunim e tjera, do më thënë, me plot artist, me pak fjallë. Që mos të rrit të lakoj e emra, kështu që dalin në për lajme. Ja, ma se, e këte e kishën pjetët sinqerë, nuk e kishën për të bërë skupja. E kapi loja, e kupton më në fundë se si... Pa mirë, ne mund të pyesim edhe, kush është ai këngëtar, shqiptar, që nuk të pëlqen fare? Që së pëlqen fare. Dhe pse pikërisht Mandin i Shtullës? Jo, më për Mandin vdesim gjithë. Po, nuk besoj që ka një artist, do më thënë shikom. Ka o artist që janë të zhanërit tënd, ose që nuk të janë të zhanërit dhe të fushës tënde. Dhe që nuk të lidha zi. Jo, se nuk më pëlqen dhe një artist, kështu që... Kjo është përgjigja ime. Shumë diplomat do të rëngonë. Pa tjetër të një, kjo do marit sa bashkëpunime në derin fund të emisionit. Do të kishim bërë që në fjellim në këtë gjithë. Sa herë nuk përgjigjesh, a shërë do këndosh i refren. Gati. Po nuk përgjigja. Po nuk përgjigje, këto janë devianca që në gjuhën diplomatike. Pra ti bën një devianca si përgjigje. Kjo është përgjigje. Sari Lene, këndon do të? O. O, e Sari Lene. Kaq, vedem kaq mo. Ah, nuk quajt, do kalojmë tek një tjetër këngë të momente që Stevie do të këndoj dhe Ermali dhe Bona do të performojnë. Po me këto tradicionale, si e për shumë populore ose gjera se në? Kapim një... Shiko, do më thënë, jam ndër vite i vogël, gjithmonë ishte kjo ideja që populore dhe janë vetëm për dasma, se na pëlqenin këto modernet, po duke u rritur, duke... Kënduar dhe duke praktikuar më shumë, ja kam kuptu vlerën edhe mendoj që janë një vlerë e popullit shqiptare dhe janë këngë që duhen kënduar pa tjetër. Duhen kënduar me pa tjetër. Kemi në një këngë? Dhe një refren këngë? Qëfar për shifja këtu, për që nuk e gjithë? Që mund të nazjoj, po që të nazjoj të mam. E këshu popullore? Po, popullore. O, Steve, ma ndimo pako, përse nuk këta e gjithë do të nga e me origin. Me origin? Po. Po, me origin jam nga përmeti, jo. Hajde. Qyrë, me ndoba për një moment dhe të thuaj nga Berati. E, më minë, si është, e dipse, për këtë së pjusën, mere për mjetare. Hajde, se jemi në fund.
Duke di ashtë për metare kjo këmë, okay, do t'a këndoj. Do t'a mbylli me këmë. Hajde vajze bukur, me nazet e tua, me ere vale në shtruar, nga shoqet e tua, një si lule bore, zemrën se qma more. Nga Steve Ushen e galojmë dhe Luiz Edhi ka shpejt. Steve, ne të falenderojmë shumë që isha me na, suksesa në festivalin e fundit. Ju falenderoj për intervjist. Ishe shumë kënaqësi, kështu që sa më shumë mbarë. Ju falenderoj. Do të krenojmë shumë nëse fiton, por edhe nëse nuk fiton, prap do të krenojmë. Prap, ty do jemi. Suksesa dhe falenderit shumë. Falenderit. Okej, tani është ai që nuk na ndahet asnjëherë. E kemi gjithkund, gjithku. Dhe? Luiz Edhi në këtë moment.